Qeveria e Kosovës në mars të 2014-ës, aeroportin e Gjakovës e kishte kthyer në ndërmarrje publike. Rreth një vit më pas, në shtator të 2015-ës, me vendim të qeverisë, u emëruan edhe anëtarët e bordit të kësaj ndërmarrje. Por të lashja del të jetë se aeroporti Gjakovës e bashkë me të edhe bordi i saj si ndërmarrje publike nuk mund të funksionalizohen. Kjo për shkak të marrëveshjes së qeverisë me kompaninë Limag de Lyon në vitin 2010 për koncesionimin e aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari, marrëveshje 20 vjeçare që nënkupton se përgjatë kësaj kohe nuk mund të krijohet ndonjë aeroport tjetër në territorin e Kosovës. Këtë fakt i ka theksuar edhe Ardian Gjini nga AAK-ja në emisionin Republika në Tribuna Channel, i cili ka deklaruar se aeroporti Gjakovës është përdor vetëm si premtim në zgjedhjet lokale të 2013-ës, duke ju referuar kryetarës së tanishme, Mimoza Kusari Lila. Kjo çështje e turpshme, krijohet bordi, krijohet ndërmarrja që s'ka me punu kur, për mi u dhonë rroga disa njerëzve, me dalën fushat mi u thonë qytetarve që ka mu hapë aeroportin Gjakovës, tu qenë vetë pjesë e komitetit drejtus të projektit, kur është nënshkru kontrata për aeroportin Adem Jashari, ku eksplicit thuhet që nuk ka me pas aeroport tjetër për 20 vjetë në Kosovë që operon. Thuhet, e zonja Kusari Lida vetë ka qenë pjesë e komitetit drejtus të ati projekti, e ka ditë që nuk hapet aeroporti, e ka premtu që ka mu hapë për me i marë votat, dhe që bon tash e bon një bërdë. Rallë kanë me panë Gjakovë në aeroplan të ateru, në aeroport të Gjakovës të paktën edhe për një 17 vjetë. Vesh nëse vjetë i kusht tjetër në qeveri edhe prish kontratën me Limakun, e prisha kontratës kushton me 100 milion euro. Kusari Lila kishte deklaruar ko më parë se nuk she asnjë problem në funksionalizimin aeroportit të Gjakovës. Si pasaj, i vetmi kriter në kontratën me Limak de Lyon është që qeveria e Kosovës të mos hartoj politika që do t'i shkakton të humbje koncesionarve të aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës. Por ajo kishte thënë se në rastin konkret do të bëhet diversifikimi i shërbimeve, duke mos i bërë konkurrencë ANP-s, por duke ofruar flutuime kargo avio kompanive të lira. Tribuna Channel ka kërkuar përgjigje nga qeveria për këtë çështje. Zëdhënës i saj Arbana Brashi tha shkurt se qeveria ka për obligim që çdo ndërmarrje publike t'ia krijojë bordin, andaj i ka krijuar edhe kësaj ndërmarrje. Mirë po, drejtoresha e bordit të aeroportit të Gjakovës, Brikinda Kryeziu, ka thënë shumë shkurt për mes telefonit se bordi është funksional. Me gjithat, ajo nuk bëri të qartë nëse antarët e bordit po paguhen nga bugjeti i shtetit. Por në faqen zyrtare të Agjencisë kundër korrupsion, në formularet e deklarimit të pasurisë, asnjëri nga antarët e bordit, përfshirë edhe drejtoreshen, nuk i kanë deklaruar të ardhurat nga puna në bord. Të ardhurat personale për vit në kolonën e pagës, nga të ardhurat nga pjesëmarrja në bord, vlera nuk është deklaruar pasi që bordi është në fazën e regjistrimit të ndërmarrjes publike dhe antarët e bordit. Ne nuk posedojmë dokumente nënshkruara dhe nuk pranojmë pag apo kompenzim deri në finalizimin dhe regjistrimin në funksionimin e ndërmarrjes publike. Kujtojmë se Ministria Tregtisë kishte kërkuar që aeroporti Gjakovës të shëndrohet në ndërmarrje publike, gjë që e kishte bërë edhe qeveria. Por tash kjo ministri ka shumë pak fjalë si arsyetim për këtë çështje, duke hedhur përgjegjësinë tek Ministria e Zhvillimit Ekonomik. Në mandatin e qeverisë së kaluar është themeluar ndërmarrja publike e aeroportit të Gjakovës. Në bazë të ligjit për ndërmarrjet publike, të gjitha ndërmarrjet publike janë në kompetencë të Ministrisë për Zhvillim Ekonomik. Tribuna ka kontaktuar edhe me Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, por ata nuk kanë kthyer një përgjigje.